Bashkia e Fierit, një ndër më të mëdhat në vend, nuk i ka shpëtuar të kurje së popullsis, që vit pas viti po ndimon edhe në plakin e saj. Të dhënat e maternitetit të Fierit tregoj një nivel linçmërie 5 herë më të vogël, krahasuar me vitet 90, ndërsa vit pas viti, vion ullja e numrit të lindjeve. Po ta krahasojmë numrin e lindjeve me vitet 90 deri tani, rani është drastike. Nga 5500 lindje kanë arritur në 1000. Po të marrësh 3 vjeçarin e fundit, ne kemi një rënje të këtyre 3 viteve, që në 2020 ka qenë 1342 lindje, 2021 është 1184, 2022 është 1038 dhe 2023 ne jemi në shifra 735 lindje deri tani, çka që është vështirë për të kapur dhe 1000 lindje për këtë vit. Me gjithë bonusin e bebeve të akorduar prej disa vitesh nga qeveria, duket se kushtet social-ekonomike nuk janë të favorshme për të rritur nivelin e lindjeve tek çiftet. Tani ne kemi një bonus që e marrin gratë, nuk mendoj se është faktor numër një. Faktorët që çojnë rënien e numrit lindjeve sot për sot janë e para fare është imigracioni. Në qoftë se krijohet rritja e mirëqenies është një nga faktorët kryesorë që mund të çojë në rritjen e numrit lindjeve, kthimi i emigrantëve, në qoftë se rritet mirëqenia, krijohen kushte më të përshtatshme për jetesë dhe për të punuar në Shqipëri, dihet që prapë emigrantë do kthehen dhe do rritet numri i lindjeve. Vitet e fundit është vënë re që edhe çiftet nga zonat rurale kanë ulur ndjeshëm numrin e fëmijëve. Ndërsa komuniteti Rom është i vetmi ku për momentin familjet lindin më shumë se 2 fëmijë.